Ambasadoria e Kinës, Pang Chuanshui dhe kryebashkiaku i Fierit Armando Subashi vizituan mjediset e kompanisë Bankers Petroleum Albania, biznesit më të rëndësishëm kinez në Shqipëri dhe gjithashtu në rajonin e Fierit. Ambasadoria Chuanshui tha se Bankers është projekti i madh kinez në Shqipëri dhe mbetet një histori suksesi. Bankers ka dhe një kontribut të rëndësishëm për ekonomin e Shqipëris dhe unë jam besim plot, që kompania do të ketë një të ardhme shumë të mirë duke rritur edhe më shumë impaktin pozitiv në vënd. Nga në tjetër, CEO i kompanies Wang Jinjiao evidentoi se viti 2024 do tjetë pa dyshim një periudhë transformuese për Bankers. Ne sa po kemi nisur aplikimin e teknologjisë re për prodhimin e naftës përmes injektimit të avullit, rezultatet janë optimiste, ku po prodhojmë 25 tonë në ditë në javët e para. Kreu i bashkisë së Fierit Armando Subashi theksoi se fa lecurisë pozitive të Bankers në vend, qarku i Fierit planifikon të tërheqë investitorë të tjerë kinezë në fushën e shëndetësisë, teknologjisë dhe inteligjencës artificiale. Shembulli dhe suksesi që po bën Bankers në Shqipëri, po veçanërisht në zonën tonë në Fier, është një tregues shumë i qartë i bashkullimit dhe është një sprovë ndoshta e kaluar tashmë. Bankers prodhon aktualisht mbi 85% të totalit të naftës në vend dhe punëson mbi 1500 persona duke kontribuar ndjeshëm në ekonominë vendase.